Homebreaker, filmi me metrazh të shkurtër i Marko Pekkanen nga Finlanda rrëmbëu trofeun e edicionit të 6 të festivalit të filmit të animuar për fëmijë Anifest Rozafa, i zhvilluar për një javë në Shkodër. Juria profesioniste bëri këtë përzgjedhje mes 131 produksioneve të prezantuara nga 41 shtete të botës. Në fokus të tij është jeta një djali të vogël, e cili është në pikën e kthimit. Ai lorë të mësimit pasi prindërit i kanë në prag të divorcit, ndërsa e motra tij ka një të dashur tjetër. Edukimi nëpërmjet kulturës ishte dhe është objektivi kryesor i festivalit. Ky objektiv gjeti mbështetje dhe përputhje me objektivin e pushtetit vendor. Për 7 ditë rreth, nëpërmjet ekranit të madh, film fëmijë e grup moshave 3 deri në 10 vjet, të cilët u argëtuan me humorin dhe nëpërmjet formatit didaktik dhe artistik, mësuan nga jeta e bashkëmoshatarëve në botë. Fëmijët njohën kineman si tempullin e filmit ku mësohet se si shikohet dhe si lexohet një film. Qyteti i Shkodrës të hyjë në gjeografinë e qyteteve kulturore dhe edukative europiane. Edhe këtë vit, slogani im ishte Unë jam një. Ky pari i festivalit përforcon dhe një se dhe të dia personaliteti dhe unë individi ka një rëndësi të veçantë për fëmijët dhe për adoleshentët. Kryebashkiakja e Shkodrës, Voltana Ademi, vlerësoi këtë organizim që për 6 vite me radhë kthen kryeqendrën e Veriut në mikpritësin e filmave më të mirë për fëmijë dhe premtoi rritje të mbështetjes për të. Unë ju uroj suksese, zoti Marko, ju falenderoj për kontributin, falenderoj organizatën që e bën të mujtën për vitë dhe shpresoj shumë që një aktivitet të tillë të mundësohet edhe vitet e tjera me një pjesëmarrje edhe më të madhe, sidomos në kuadër jo vetëm se organizohet në Shkodër, por tani më me një përfshirje më të madhe të këtij territori, do duhet që të angazhojmë edhe më shumë të tjerë që nuk e kanë pas të mujtën që të jenë pjesë e kësaj jave në këtë auditor. Juria fëmijëve me 17 anëtar ndau dhe çmimet për filmin më të mirë për fëmijë që u shpall Lun nga Franca, filmi më i mirë për të drejtat e fëmijëve dhe adoleshentëve u shpall Stella nga Spanja. Ky aktivitet erdhi në mbështetjen e Bashkisë Shkodër, Ministrisë së Kulturës, asaj të Arsimit dhe Dar. Finalja u transmetua direkt nga TV1 Channel si media partnere e këtij festivali në rrugtimin një javor.